Tregojnë për Banskën, për aksionet që i kanë pasur këtë vit, për jetën që ata quajnë speciale, po ashtu për festën që pritet kemi pas pak festën e vitit të ri çështje ditësh, ata thonë që nuk e kanë festë, edhe festën e kanë punë, dhe krejt detajet e tjera përveç ankesave dhe kërkesave të tyre që i kanë për qeverinë. Dhe përveç kësaj do të ketë pamje ekskluzive. Pra ju keni pas mundësi që nga afër të shihni se si shtie një snajper, gjithashtu se si një blind sulmon targetin e tyre. Qysh ka qenë ky emocion që ndresa pra që me ndëgju nga afër krizmat reale dhe me përjetu pak a shumë rrezikun që ata ballafaqohen në operacionin ku marrin pjesë. Në fakt gjatë raportimeve tona në përditshmëri na bie shpesh që ti përmendim, janë njësia që e quajmë nganjëherë edhe si ushtri brenda policisë, njësia elitare, njësia më profesioniste nëse mund të themi, në rajon cilësimet që është dhënë, cilësimet të tilla janë dhënë pra nga përgjegjësit e kësaj fushe, por nuk na ka rastis që të jemi bashkë me ta dhe të shohim se çka saktësisht është bën ky grup, që në fakt nuk tregojnë se sa janë me numër për arsye të rregullave që kanë. Pak edhe perceptimin për njësinë elitare, a e shet tash ndoshta më të rrezikueme ose çush e percepton sot një si till? Po, duke marrë gjithmonë nga perspektiva jam edhe nga qysh e kom pa unë, mendoj që ka qenë gatishmëria dhe profesionalizmi në mënyrën ndoshta themi më të mirën, për arsye se e kemi pa ndoshta dhe emocioni që ta jep kur je bashkë me ta në teren edhe kur i zhvillojnë ato aksionet, kemi pa pra qaj e pjesa e snajperistëve që ju e përmendët që ka qenë për neve shumë e veçantë, jam përmend snajperistët gjatë kohës së Banskës që kanë luajtur një rol shumë të veçantë dhe që kanë pasur gjithashtu shumë ndikim që si që thuet pra njësia elit të fitoj kashi terroristëve serb. Kjo ka qenë ndoshta një pjesë shumë interesante për neve, po ashtu edhe pjesa ku në detaja ata tregojnë se qysh duhet të eliminohen, neutralizohen pra disa terrorist nëse vinë në një objekt edhe e uzurpojnë atë dhe normalisht që paraqesin rrezik për komunitetin. Pra përveç kësaj pjese dhe pjesa me autoblinda kur ata reagojnë nëse zihen në prit, ka qenë po ashtu diçka shumë që ata i tregojnë me detaje, na ka bërë edhe neve të kuptojmë se tamam se si zhvillohet kjo puna e tyre në teren. Gjithashtu vlen të përmendet që përveç bashkëpunimit mirë që thashë kemi pasur gjatë realizimit të reportazhit, krejt ky reportazh është realizuar me plumba të vërtetë, pra ata janë kujdesur shumë edhe për sigurinë tonë si gazetar, për arsye se ushtrimet që ata i kanë zhvilluar nuk kanë qenë ilustrime, nuk kanë qenë plumba manovër, nuk kanë qenë manovër, them kështu, pra kanë qenë krejt me plumba të vërtetë dhe është zhvilluar tamam në poligonin e tyre në Mitrovicën e Jugut. Shumë detaje pak në fakt në dha qëndresa, po me shumë emocion mënyrën se si e shpjegova.